Fazën e qytetit, pra fazën e dytë, është me shumë dinamikë të mirë, po ashtu jemi të punu në rrugën A, kemi fillu punimet në rrugën B, dhe po ashtu faza e pare unazës qytetit jemi në fillim, besoj brenda javës dhëtë fillojmë edhe asfaltimin e saj, brenda javës dhëtë përmbyllim asfaltimin në rrugën Bajram Batiri me 4 kërsi, po ashtu dhëtë të nderojmë rrugën Bajram Batiri në pjesën nga banesa sociale në drejtim të Lukarit, po flasë gjithmonë, dhëtë a vazhdojmë 2 km të tjera deri të Beresht në Makovca të, po ashtu do të asfaltojmë nga e Mërkurja, tajtja, do të fillojmë asfaltimin në rrugën 27 nëntori, do të fillojmë punimet në rrugën Ismet Krasniqi dhe shumë pun tjera janë shumicën e kontrata jemi aktiv që jemi duke punu në teren. Për fshatin Balla Banka pas një ankes të premte në javë se kaluar, edhe më herët e këshëm diskutuar edhe kishit veshëzotuar Alishit do të shqyrtohet rasti i banorëve atje për një rrugë sa tash saksisht nuk e kam, por me siguri e dini, kemi adresuar edhe më parë. Në Ballaban ne jemi duke punu në Ballaban, kontraktori on vetëm ka punu këtë fundjavë, nuk pedi sakt nëse bëhet fjalë për të njëjtën rrugë. Jemi nga shkolla tash me emërtim nuk po më kujtohet sakt, por komplet diko në ofër 3 km apo 3 km e gjys rrug të trajtume me zhavër, si me thonë një standart tjerë zakonisht mirë, jemi duke punu. Ka pas disa vrejtje rrëth standartit zhavërimit, kemi dollë në teren dhe pres raportin, si me thonë, për pjesën e parë, ndërsa nesër dhe mas nesër marë raportin për me fillu pjesën e zhavërimit 30 që ajonë simba standardit apo jo. Kështu që nuk pedi sak për cilën segment, nëse për të fjallë për njëtën e vetëm, jemi duke punu në Ballaban. Po, ta është saksisht rruga, po mund tjetë kjo pikrisht që po e thëni. Në një rrug tjetër, Brajm Beka, është po ashtu e rëndësishme, një vjetë kemi asfaltu një segment soj, është e vërtet që ka metë edhe një segment tjetër. Problemi është të vënesat e realizimit të një projekti atje, ka qenë në kjese. Ne vënesa në fillim të punimeve, sepse kemi pas kontrat kërniz në të gjitha, si me thonë, shumë kontrata, edhe që kjo ka qenë, si me thonë, arsyja e mës filimit aty të punime, sepse ka qenë kontrat kërnizë e zhavërimit. Pra, deri sa është përmbyllë një segment, nuk kemi fillu segmentin tjetër të zhavërimit. Të kruga i lirë Konushqevci, që jënë duke u bërë tretuarët e reja, edhe aty ka ankesa për vënesa, tashë 6 muaj, thonë, edhe ende nuk kanë përfunduar. Aty, realisht, jemi në finalizim të tretuarve, një pjesë të komuna e kemi zgjeru projektin edhe pak, do të asfaltuat komplet segmenti i rrugës i lirë Konushqevci, do të përmison detalet, sepse dhe vetë kam qenë, kam pas disa vrejtje saj përket të gjelbrimi dhe disa finalizimet cilat duhet të ndodhin aty, dhe besoj që shumë shpejt do të kemi komplet asfaltume segmenti pri Gjami Slapit dheri të ne i themi rruga e Markaxhive aty, sepse pjesa tjetër e projekti nuk do të asfaltuat dhe i të rreti, sepse inkorporohet në pjesën e projektit rrugës Agim Ramadani, cila tani është në vlerëse. Pra, ajo pjesë dhe tjetë kështu diri sot njësë projekti për... Në rrugën Agim Ramadani, sepse inkorporohet pjesa kanalizimit atmosferik, na jem të pjesa e... Unë e pethëm prapë Markaxhive në kuptim të gjitha ta e dinë cilët punojnë aty, po. Ku ka qenë një shqipota apelit, azëm? Po, fakt, deri atë në segment ne nuk do të asfaltojnë, sepse komplet kjo pjesa kanalizimit atmosferik e nëzirë, si me thonë, gjatë punime në Agim Ramadan, ne aty do të kyqemi me kanalizim atmosferik edhe normalisht që nuk do të asfaltojnë atë segment, asfaltojt me pjesën e Agim Ramadanit. Lidhët po ashtu aty. Por me gjithat ka pas ankesa pikrisht për vënesa se aty ka disa biznese, po ankohen që po ju shkaktën dëmën punë. Naim, unë e kuptoj që punimet me kujtoj që me pjesën e
detajizimeve është e vërtet që ka pas Vanesa në Ilir Konushevc. Kemi kërku, si më thonë prej kontraktorit, me punu në atë pjesë, por ka pas Vanesa sa i përket finalizimeve, sepse pjesa e kubzave dhe skajorve është vendosë, në shumicë është vendosë vitin e kaluar, edhe pak këtë vetë. Por tani jemi në finalizim e sipërt projektit dhe besoj shumë shpejt do të kemi asfaltimin në atë pjesë. Është, ka qenë një ankesë rruga e Kongresit, nëse mund të aqesë, të aventësni në dalë regjia, rruga e Kongresit Elbasanit, është një ankesë që... Da e munë jam teren, për momentin me të ndrejten, edhe ideja është që nuk e kam, si me thonë, ekranin, nëse mund është vetëm me ma përshkru... Jo, po, e përshkru, pas asfaltimet është bërë edhe me gjelbrim. Ideja është se punët që nuk kryen si duhet edhe më pastaj këto defektet që mbesin. E cila është rrugë? Rruga Kongresi i Elbasanit. Është një lulë aty midis asfaltit. E ku është ajo në cilën pjesë, sepse nuk po mundem... Po, vetëm kështu është ankesa, nuk e kam qartë se dhe lagje i bie Kongresi. Por, nuk po më kujtohet që kemi asfaltu Kongresin e Elbasanit, për këtë arsye dhe, sepse vitin e kaluar kanë qenë 300 projektet kontraktume, edhe normalisht 300 kontrata, në fakt me shumë projekte në vazhdim nuk po mund t'i mbajmen, por besoj që nuk është bon një gabim i tillë në këtë projekt, edhe bashkë kisha dashtë që ta shësit të tilë që të reagoj. Po, realisht mund të shësh më pastaj këtë për çka e kam fjallin, se normalisht... Tu kisha lutë që me ma përcjellë edhe fotën, sepse jam shumë kurioz në këtë drejtën. Nuk është ku me ditë qka, për me gjitha të, a kupton, jenë njësa... Shqyqoni, onë sot kam pasë, na jem take me kecin dhe me ujësjelëcin. Jemi një një dakordonë së të plotë, që saj përket punimeve cilat ne fillojmë, ti finalizoj me gjitha instalimet në toksore. Sepse kjo ka qenë një penges, për shembul, zakonisht banderat e kekut, kryojnë telasha në ndërtimin e infrastrukturës, nëse dhe keci nuk i hynë punë vetë-veta dhe në fond. Unë sot kam pas të akim, jemi të akurdu që gjdo projekt. I kemi 4-5 projekte, me qëllim nuk kemi fillu, që të kemi, si me thonë, koordinim me ta, që t'i finalizojmë, do të një ketë një memorandum bashkëpunimi edhe me kecin dhe ujësjelësin, që gjdo infrastrukturën doksore, që ta punojmë ne, të jetë edhe pjesa banderave në pjesën e poshtë me të finalizohet që të mos kemi problem në këtë drejtë. Kjo do të ishte shumë punë e mirë nëse bëhet, për shkak se çdo herë po ka mos koordinime mes institucioneve, prandaj po kryhet një punë po jetë gjysmë një tjetër. 4-5 projekte të tilla, të cilat me qëllim i kam nal për këtë punë, që ta finalizojmë krejt infrastrukturën në toksore dhe në detajin e fundit. Vitin e kaluar ne kemi pas dinamik të jashtëzakonshme, nuk ka mund të ketë koordinim, sepse ka pas, si me thonë, nuk ka pas edhe keci edhe institucione tjera këtë koordinim për shkak që volumit madhë. Ne kemi këmë kërku që ta nënshkrym një memorandum që për vitin tjetër të gjitha kontrata të kenë këtë finalizim pa diskutim. Edhe si vjetë në vazhdim të kemi këto finalizime me qëllim që të punojnë projekte, si me thonë, të mira dhe mos t'i kthehemi punëve për s'dyti. Zakonisht të jenë kur nuk e kenë në menaxhim si komunë edhe institucionet tjera, sepse keku nuk është, keci nuk është në menaxhimin tonë edhe ujësjelësi edhe ndërmare tjera, pra vynë koordinim, ne këtë koordinim e kemi vullnetim me bo dhe besaj që në këtë drejtim do të e cim tutje. Absolutisht, falemderit shumë, zote Gjafere, për kone dhe për gatishmërin. Falemderit dhe të jdajmë. Do të kemi ras pa dëshim herve tjera dhe për të adresu të tjera ankesa që vazhdojnë të vinë, por përshka kohës e përshka këse jeni në teren e vlerësojmë shumë gatishmërin. Jam i hapën, shumë falemderit.